بربورا ست مرة قيمت ايوه يا كامني نيفتم ترانسيشن تشربيمت بوبليك تشو اون دو هات بار بو اون شكوبا نمكتين شكوبا دا نوزيتيت بو جل شكات شو مورا اشتكيو فورم شو دو توتس باباش سيش سيام نشتو بيوس ارو ديت جيثا جرى بنا ليليا مكرونين اون نو كام كشيل طاري يواي نو كام اس دكتور دا بوبي يواي اس Nuk kam kërkuar të kem famë për interesimit tuaj, gjithçka në këtë video dokumentar është vetëm për qëllime informative, edukative dhe argëtuese për të ardhur deri te vërtetë. Gjithçka që paraqes në dokumentarët e mia, në fund të referencë kam Kur'anin, asgjë tjetër. Me këtë hyrje dhe sharim të jashtëzakonshëm dua të them mirë se vini në kanalin e Tim Shkupit. Unë jam Musa Lamallari dhe ju përshëndes të gjithë juve që ndjekni kanalin tim dhe përhapni informacionet që për herë të parë i paraqiten publikut shqiptar. Por një gjë mos e harroni, abonimi i juaj në kanalin tim, pëlqimi ose jo i këtij dokumentari, komenti i juaj nuk ju kushton juve asgjë, por rrit algoritmin që ky kanal të arrijë vetvetiu te shqiptarët që kanë interesim në lidhje me këto temë. Tani vazhdojmë. Profeti alayhiselam ka thënë innakum satarawna rabbakum, sa ju do ta shikoni Zotin. Mashtrim dhe mashtrimi i madh nuk mund të thotë profeti diçka që është në kundërshtim me Kur'anin fisnik, sa herë që predikuesit e muslimanizmit ju thonën se profeti ka thonë, pengamberi ka thonë, dine se janë ka ju mashtrojnë. Ata kur ju sjedhin informacione se ka thonë profeti, pengamberi, dhe pastaj e përdorin këtë informacion për të mohuar profetin, Hazreti Muhammedin, dhe për t'i larguar njerëzit nga Kur'ani famlar. Si që shikoni hënën e plotë, kur s'ka re për para, të pastër, të rregullt. Sikur se, thot aktori mediatik i xhamisë të Albanisë dhe në Tiranë, kjo nuk është në Kur'an, por si informacion i rrem është në librat e Bagdadit, që është blasfemi dhe shpifjen bi Hazreti Muhammedin. Si që shikoni hënën e plotë, kur s'ka re për para. Do të shikojmë Zotin, sikur se të shikojmë hënën. Estë, Allah, estë. Kemi ajetin 56 të surës Kahf, aty ku morim informacionin nga Kurani. Ne nuk dërgojmë të dërguar për vese si përgozues dhe qortues, ata, të cilët janë jo mirë njohës, refuzues, qafira, limizojnë me të pavërtetën batil. Referencë kanë librat e Bagdadit, si që është rostin be Elvis Naci dhe shumicën bi 90% e predikuesve të muslimanizmit, në mënirë që me librat e Bagdadit të mbizotrojnë të vërtetën El Hak, dhe fjalia e fundit e këtia jeti është se ata predikuesit e muslimanizmit dhe në këtë rast Elvis Naci i marrin shenjat e mija, a jetet e mija, po thotë Zoti jonë, Zoti, me qka të qërtohen për tali. Të gjithë profetët kanë dhënë informacione përgëzuese dhe qërtuese për njerëzit me urdhër të Zotit. Nuk kanë dalën nga korniza e risales, shpahje të shkjellore, që ju ka ardhën nga Zotit. Interesant, vetëm tash të quaj drejt musliman, i kanë dy vahja, dy shpahje, njën nga Zotit dhe njën nga Bagdadit, dhe këta të Bagdadit e quajnë sunet. Estakullah, estakullah. Zoti më ndihmoft mua dhe më dhasht 7 herë me thonë.
tradicioni islam qënë gjënë më të madhe që ka përshkrujt i madhi Zotë në fenet i është kur njerëzit do të kenë shansin të shikojnë krijuesin e madhë më të bukrin që ekziston. Nuk ka vizion islam në Kur'an, thjesht nuk ka dhe nuk mund ketë. Islami si nështrim është pronë e Zotit dhe vetëm Zotit mund të flasë në emër të Islamit. Dhe kjo është kështu në Kur'an, e jo ndryshe. Informacionet e Zotit nuk janë pronë e askujt dhe nuk mund askush t'i përvetëson dhe t'i interpreton, sepse interpretimi i sicilit informacion është në brendësinë e Kur'anit famlar, e jo në librat e Bagdadit apo taktrimi spektakular i dexhallit të xhamia e tabakëve në Tiranë. Duhet ta pranojmë. Ne kem qenë programuar në frekuencat e zëdhënësve të dëgjallit, që i njohim sot si hoxhallar, dhe të dëgjojmë narrativën e tyre për vizion islam, shkolla islame, mendim islam, bashi islame, umet islam, shëriat islam, kalifat islam, shami islame, tasëm islame, seks islam, etjere, etjere, apo, si që ja ka vënduar titullin vetë vetës Elvis Naci, ligjerues islam. Nuk e kemi një ajet në Kur'anin famlar që na thot se ky narrativ i hoxhallarëve dhe agendave politike të paganëve të Teheranit, Bagdadit apo Stambollit në Shqiptari është diçka e mirë, për kundrazi është shumë e keqe dhe në kundërshtim me Kur'anin famlar. Dhe neve shqiptarve na ka dëmtuar më shumëti në ribërjen e shtetit shqiptar, pikrisht pse nuk e kemi ditur se çfarë është Kur'ani, apo e kemi perceptuar Kur'anin me një turk, persian, pakistanes, sirian, apo palestines. Pra ka ardhur koha, ta mësoni se kemi vizion shqiptar, shkolla shqiptare, shkollë teologjike shqiptare, mendim shqiptar, qasje e shqiptarve për një çështje, bashkësi shqiptare, umet shqiptar, mërgata shqiptare, shamia shqiptare, shtetë shqiptar. Kemi vizion për bashkimin e shteteve shqiptare, tokave shqiptare, dasëm shqiptare, këngë dhe valle shqiptare. Kemi edhe seks shqiptar, si e bëjnë seksin shqiptarët, por nuk kemi diçka si janë munduar këta qyla pagan kombit shqiptar me na imponuar këto dy dekadat e fundit, me menduar se ka diçka që mund të quhet shtet islam apo dasëm islame. A keni qarë, ku janë intelektualet? Ata nuk duan të ndeshen me këtë shëndrim shqiptar, nuk duan mëse në këtë fush janë analfabeta, si duket ky analfabetizëm ata i ka detyruar të duken më pagan se so vetë hoxhallarët. Tjetra, që duhet të merë një frim, të mos nxitoni, është ajo se paraqitjet e mia nuk janë kritik, nuk janë as polemik, nuk janë as gor, në fakt janë vetëm reagim, me ju informuar si janë gjërat në Kur'an, e ju si thot mendja ime, pra, që ju me pos një mundësi, me lodhur trurin vetë, e jo me lodh imam të tahavia, sekti hanefi, për ju, sepse ju, se cili për ju, si shqiptar, jeni shumë të rëndësishëm të Zotit, po që se nuk prekni në të shmërin e juaj, ati ku ju ka lindë Zotit. Pra? Kurse vizion islam... Kur thot kjo vizion islam, dine sakt se është ka ju gënjen, mashtron, po ju ren për pasionin e ti, famën e ti, e jo që po kalzon të vërtetën e Kuranit famlar, atëherë, keni me po pytje, si është vizioni në Kur'an? Fjala, vizion në Kur'an është ruje, por asë njëherë kjo ruje nuk ka ardhur si ruje të l'islamie, vizioni islam, apo jo. Nëse, ma gjeni një idiom të tjilë, se kjo ruje ka ardhur në gjitur me islam në Kur'an, unë i atru si plum, vetë vetës. Pra ndaj nuk keni nevoj me u tut prej dijes, dhe nga kjo tut me isho ofenduar traditat, kulturët dhe historinë shqiptare. A do të pendohet Elvis Naci? Betet shohim. Unë kam qef të pendohet. Unë kam qef Elvis Naci të punoj për shtetin shqiptar, dhe jo për të huajt dhe për pasionin e ti, të pres ndihim nga tifozët e tjetërsuar nga gjenet e natishmërisë shqiptare. Para se ta përmbylli këtë paraqitje, ajetit 56 të surës Kef, do t'i kthejmë edhe një herë që të ju informoj saktë se sa keq
jenë vip mullahët e Kosovës, dhe sa dëme u kanë sjell shqiptarve dhe interesave të tyre në gadishullin ilirek, pavarësisht se bëhen, si që më thani, mi kemi me loqet e temit, por janë thell në të kuqen, që a kalojnë edhe fajde gjinjive më të zinjë, se sa janë vetë ata. Pra, meni frim, zon, polom, tun, gjatë jeta shqiptar, dhe thoni shqyre zotit që jemi shqiptar. Abonohonu të kanalit tim shkupit dhe këto informacione letë përhope në emër zotit dhe jo në emër tem, në zemrën e se cilit shqiptar dhe miru.